Dashur nxënës, le ta hapim këtë kanal YouTube vi me recetën time të parë me sekret madhe. Ju tani e njëni gjithë nga Instagrami, por mendoj që duhet ta nderoj çupën siç duhet me një video hapasapi. Le të kalojmë direkt tek ingredientet. Ja ku jemi këtu nxënës tek sekret madhja, dhe që sekret madhe sepse ka hurmën që është mbretëresha e frutave. Dhe do fillojmë direkt. Është një procedurë shumë e thjeshtë, nuk kërkon impenjime fare, thjesht do i heqim fillimisht të bërthamën. Okej. Okay. Mundohuni të keni diçka afër. Okej, okay. I heqim kështu një nga një. Kjo është, siç e quaj unë, një ëmbëlsirë shumë e thjeshtë, e shpejtë, e cila nuk kërkon shumë impenjime. Dhe është perfekte, po perfekte, për të qërasur njerëzit tuaj më të dashur, ose kur shoqëroni kafen, ama jo me egzagjerime. Do i heqim bërthamat një nga një. Unë këtu kam diku tek 11 copë. Te këtë qërasur, dhe që se është mua veti. Po si e djelë që është, do i lë vllajt në një, po takova shoqet, do i u jap shoqeve. Në të kundërt, mund të konsumoj edhe në një vetë. Shojmë. Dhe ingredientet përveç hurmës, mbretëreshës, kemi gjalpin e kikit, gjalpi kikit gjalp për bio i vërvet, ju e dini shumë mirë dhe e keni dhe recetën në Instagram. Këtu kemi çokoll, është 80% kakao, kjo lloj çokollate kishte edhe pak shije kafeje, kështu do ta shikojmë. Edhe kikit, kikin e bëra ato të paqyruara, e qërova dhe ja ku e kemi këtu. Kikin do shohim më çikës më vonë se çfarë do i bëjmë. Okej. Okay. Filmi shqiptar që kemi në sfond është Hije që mbeten pas. Besoj nuk është e nevojshme që unë të flas më për filma shqiptar sepse ju e dini që unë shoh gjithë drejt darkë filma shqiptar. Sekret madhja ka qenë receta e parë, le të themi, e personalizuar, e cila ka qenë për ditëlindjen time kur u bëra 31 bukshe. E mbani mend gjithë. Madje do u çoj edhe këtu që ta shikoni. Mirë. Hurmat janë gati. Okay. Tani do marrim hurmën një nga një dhe do e mbushim me kiki. Ai sa të mbaj ajo. E shikon një sa kremoz që është kiki. Kiki. Okay. Nga pak rëga, se se nuk është të na duen shumë. Okay. Ja dhe një kiki këtu në mes. Dhe lëmë njanë. Kështu të vazhdoj procedura një nga një për çdo hurmë. Më pas ka një kiki, okay. Tani do kalojmë tek çokua. Ok, po e kita ka lojqik qokon në Petrogaz. Më pritni. Ja po kemi këtu ragaci, kemi hedhur në pak kokos dhe do shkojmë ta shkrim. Më pritni. Edhe qoko e shkrim. Është gati. Falë këtë këtu. Qokon në qëndër. Dhe merë një njën tjetër. Vendosin letrën e kushinës. Sepse po ta vendosim këtu me çoko, do të ngri në moment që e vendosim në frigo. Edhe një puru i rënda me të. Le të fillojmë. Le ta veshim çupën. Ja u veshë edhe çupën. Është ka që thjesht. Ja, po kemi çupën gati për dekor. Dekorin do e bëjmë me kiki. Mund ta bëni me çdo lloj fruti të thatë që keni dëshirë. Çupa sekret madhe është gati. Super. Me këtë tani mund të qërasni këtë ju do juve zemra. Ose veten tuaj. Ju bëftë të mirë.